Për të parën herë në histori, njeriu do të përpiqet të ndryshojë kursin e një trupi qiellor. Këtë vjeshtë, NASA do të nisë një hanie hapsinore nga një bazë në Kaliforni, detyra e të cilës do të jetë thjesht të godas në shpejtësinë e 24.000 kilometrave në orë, një asteroid 11 milion kilometra larg nga Toka. Asteroidi Dimorphos nuk përbën në vetvete rrezik për planetin ton, por është zgjedhur pasi përfaqëson trupin tipik qiellor që një ditë mund të bëhet një kërcënim. Ai ka një diametër prej vetëm 160 metrash dhe udhëton në hapësirë duke u rrotulluar rreth një tjetër asteroidi më të madh, Didymos, që ka një diametër prej rreth 800 metrash. Misioni i quajtur testi i ridrejtimit të asteroidit të dyfisht, shkurt DART, që në anglisht do të thotë edhe shigjet, do të ketë edhe një përbërës italian. Kur ania hapsinore të jetë gati të godas, ajo do të lëshojë një satelit të krijuar nga Agjencia Hapsinore Italiane në orbit rreth dy asteroidëve, që do të ketë detyrën e regjistrimit dhe transmetimit të eventit. I gjithë misioni do të kushtojë 315 milion dollar, edhe për të do të bashkëpunojnë laboratorët më prestigjioz në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Raketa që do ta çojë anien hapsinore DART në orbit do të jetë një Falcon 9 e SpaceX, kompania e krijuar në 2002-shën nga Elon Musk. Falcon 9 është e njëjta raketë që tani dërgon astronautët amerikanë në stacionin hapsinor ndërkombëtar.